Vlai nu vjen te shote mia. Vlai, vlai e ka problem vlai, nuk të shet dot. Ka qenë paragjykues vlai prap? Kur është në Hamburg? Jo, nuk ka qenë paragjykues, po prap është vlai vogël, po e ndjen veten sikur vlai madh edhe më përpara kur kisha në një çfaqje në Hamburg që thoja sot do jem në atë lokal, ai thoshte ok që ta di që mos vi aty dhe shoqëria ime mos vi aty. A, që mos jo, që, për... po, po. Gjithsesi, po, është gjak shqiptari dhe duket shu që do i thonë që po kërse motra jote, tani ta pranojmë këtë gjë, se po. Sa do që ne mund shkojmë në shumë shtetet të ndryshme, vazhdojnë e ta kemi në qikë të mbartim edhe vitalitetin të. Gjithashtu gjinë dhe tha që jeta natës është shumë e vështirë, është ka probleme dhe saj, po unë do doja dia ke pasur ti realisht probleme gjatë jetës së natës, gjatë shfaqeve të tua, mbase persona që mund të kenë hedhur komentet papërshtatshme, ose mund të kenë bërë reagimet papërshtatshme ndaj teje. Shqyr zoti, deri tani problem s'kam patur, po unë jam shqiptare, dhe të shqiptarët në Hamburg nuk guxojnë. Ashtu, ha? Vështetje, nuk guxojnë të merren me shqiptarët këtu, kështu që këtu kam patur fat.